Shoft që janë gjenë jashtë të rrezikshme fjalë, që mund të ketë vdekje këtu, kur e shikon ata ashtu. Herë parë për shikoj. Por do rusit e rrugës është shumë e rrezikshme. Ja zakonisht, nga momenti në moment aty mund të vritën njerëz, mund katastrofë mund ndodhi aty, se nuk e shef tjetër, shoferi vjen aty për plasë direkt. Dhe këtë lagje duheshin poseta të modernizim, jo poseta këshu, dhe mode. I kanë vjedhur apo janë dëmtuar? Jo, janë thyer. Janë thyer. Po ka kalu makina, edhe jo makina të larta, me pepesh të madhe. Është rrezikshme për ju banorët kjo? Shumë, shumë re burr. Këtu më ka shpëtuar djali, më ka ardhë nga Italia, e ktheu makinën futesh mbrënda, se kjo është shtëpia ime, edhe më shpëtoj djali me gjithë dy fëmijë, me gjithë nuse, nga se nga kjo poset. Tani, bërë bashkijës, institucioneve? Nuk vemi do të ke bashkija. Nuk ka punë bashkija këtu, e ka fajnë ajo firma që ka vu materialin e dobet. Po, kjo nuk lejohet.